Besimtarët katolik në Lezhë kanë marrë pjesë në meshën shenjtë të ringjalljes së Krishtit ditën e diel. Meshtari në mesazhin e tij u bëri thirrje besimtarëve të jenë më afër Zotit dhe së drejtës, ndërsa nuk munguan edhe lutjet për paqe në Ukrainë. Mesajet e fitore se të rëndin durit të përëndet në biblioteke. Bëja po të lutemi, që vendet si të po kërëndojme në gjallën e Krishtit dhe për të rinë në shpirtin shenjtë të gjallëmi në dritin e jetës se pasos. Ne për Zotit tonë Jesu Krishtë të përëndet që me ty jeton e mbretëronë në bashkim në shpirtin shenjtë për të gjithë shenjtë të shenjtë. Kena sot gjarin ma të rësishme për besimin tonë. As Krishtlindja, as një fes tjetër nuk krahasohet me këtë fes. Me këtë gjarin, me këtë gjarë që jo vetëm që kanë dhotë historikisht, por vazhdojnë dhe ndodhë në jetën tonë. Ata që besojnë në Krishtin e vepërën e ti, kanë mundësi edhe sot me unë gjallë. Edhe sot kena mundësi me kalu prej vdekjes të jetë. Ndryshe nga vitet e kaluara, ku për shkak të pandemisë pjesëmarrja në kishë ishte e kufizuar, katedralja e Shën Nikolës në Lezhë ishte plot me besimtarë, të cilët prisnin meshën e ringjalljes dhe nisjen e një periudhe plot shpresë.